Gjykimi për rastin shuplakat në qendër edhe sot është anuluar. Për shkaqje shëndetësore, akuzuari Milan Andonovski nuk është paraqitur në gjykat. Ai ka hapur pushim mjekësor prej 9 marsit, me rekomandim që mos të ketë aktivitet fizik. Ndaj kësaj zëshëm reagoi prokuroria speciale Fatime Fetaj, e cila kërkoi paraburgim për të pasi kjo është hera e tretë që nuk paraqitet në gjykat, për siç u shpreh ajo, arsye banale. Gjykata nuk e pranoi propozimin dhe caktoi gjykim për 3 prill. Specialia gjithashtu shpreh dyshime edhe për diagnozën. Prej atje thonë se dhimbje fyti kanë gjysmë e pjesëmarrësve në proses. Ish-kryeministri Nikola Gruevski, i cili është i akuzuari i parë, konsideron se ai dhe avokatët e tij nuk e zvaritin procedurën qëllimisht. Ai shton se rregullisht ka ardhur në për seanca, ndërsa kërkesën e specialës që të shqiptohet paraburgim për një të sëmur, ai e vlerësoi si të shmendur. Një pjesë e procedurave që zhvillohen ndaj tij parashikojnë edhe dënim me burg. Gruevski shkurt komentoi se çdo gjë është e mundur me një gjyqësor të këtillë. Nëse punohet sipas ligjit, jo vetëm që nuk duhet të na gjykojnë, por as nuk duhet fare të ketë gjykim. Gjykata që në fillim duhet t'i hedh poshtë akuzat, gjithsesi nuk duhet fare të ketë akuza të tilla. Për këtë them, kjo po bëhet si teatri i absurditetit. Nëse nuk punohet sipas ligjit, çdo gjë është e mundur. Kur keni gjyqësor të kapur, gjithashtu çdo gjë është e mundur, deklaroi ish-kryeministri Nikola Gruevski. Rasti në fjalë asesi të filloi tashmë më shumë se një vit e gjysmë, dhe atë për shkak të ndrimit të gjykatësit, për shkak të gjendjes shëndetësore të të akuzuarve, ose për shkak të vërejtjeve procedurale. Përveç Gruevskit, në këtë rast akuzohen edhe ish-bashkëpunëtorët e tij, Milena Kijevski dhe Daniela Rangelova.